Ka problem për mua. Lorin e ke gati pas të vet. Çish gati? Me bus. Ah! Ti e ke vë? Ti e ke vë? Ah, ta film ta. Get the bird scoop. Here, babe. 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 Here. Oh. Oh. Come here. Babe. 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 Come here. Come here. Come here. Yeah, good boy. Good boy. Bye. Bye. Good boy. Good boy. Good boy. Come here. Oh. Oh. Back. Filni ishët e ti se peshe se je maj trashi. Filni e ti se peshe se... Pasha zotë dhe sen i ka mu re se e gjyëtar. Merë marë ki. Merë një, merë një. Merë një vërë se s'po të hanë he burë. Ka pe për... Që nga bëthën i... Pasha!